Ana dhe shumë vullnetar tjerë të ambasadës së parë të fëmijëve në botë, me gjashi, po bënin gati 100 dhuratat për fund vit, që do të bëjnë të lumtur 100 fëmijë. Kampanja Dhuro Pakun Tënde, që zgjati një muaj nga donatorët të ndryshëm në rrjetet sociale, do të kthejë buzëqeshje në fëmijëve që më së shumti kanë nevojë. Në që akcija të e zapoçnaf me pred mesës, Lena? Aksionin e nisëm një muaj më parë dhe synimi ishte të përfshien sa më shumë fëmijë nga kategori socioekonomike të cenueshme të marrin pako. Ajo që arritëm përmes kësaj platforme nga donacionet është që siguruam 27.750 denar me mbështetjen e shumë qytetarve. Qëllimi ishte që të ishin 30.000 denar, por ishim shumë afër dhe arritëm të marrim rreth 100 pako me të cilët do të gozojm rreth 100 fëmijë. Udhëheqës për zhvillim në Megjashi Zhar Kozmianac kujtoi edhe një herë të gjithë ata që bëjnë kampanje, sidomos në festat e fund vitit, duke shpërndar pako dhe duke u fotografuar me fëmijë, se po shkelen të drejtat e fëmijëve duke shpërndar fotografi në rrjetet sociale, pa mos marr leje për shpërndarje të fotografive nga prindërit. Sa kam da upata me edhe në apel do... Dua të apeloj tek të gjithë kryetarët e komunave dhe të gjithë ata që janë në funksione publike të cilët ndajnë pako për fëmijët, që të kenë kujdes me shpërndarjen e fotografive në rrjetet sociale. Është mirë që ndajnë pako, por të mos përdoren këto fushata për promovim personal dhe keq përdorim të fëmijëve. Pakot do të nisen sot në destinacionet e tyre dhe 100 fëmijë të kategorive sociale, sa do pak do të kthehet buzëqeshja për këtë fund vit.